Unë jam munduar të mësoj nga përvojat e çdo sfide. Edhe pse mund mos kem qenë pjesë e sfidës, kam qenë gjithmonë mbështetës moral i sfidave, edhe pse mund mos kem qenë dakord, sepse jam i bindur që sfidat e gjithkujt, që nga sfida e parë që mbaj mend Frokçupi, si kryeredaktor i Rilindjes Demokratike, e deri në vazhdim se ajo ka qenë sfida e parë, po e marr pavarësisht nëse un kam qenë dakord apo jo. Meriton Ceka. Jo, në... Çupi është në korik të 91-shit. Ceka është në dorë të fundëndorit të lindjetorit 91-shit. Që nga i pari deri ke i fundit. Edhe nëse un nuk kam qenë dakord me ta, e kam mbështetur sfidën vetvete sepse besoj fort që do të jemi një grup ku të kontribuojmë, të garojmë me njëri tjetrin, por të rrim prapë bashkë. Dhe kam mësuar nga gjithë sfidantët që ka një moment shumë delikat. Kur ti sfidon rrymën kryesore, natyrisht duhet të përballesh me një refuzim. Po këtu duhet të jesh i Zotit ta durosh, ta përballosh dhe të japish të drejtën atyre. Siç ke ti të drejtë të sfidosh ata, ti refuzosh ata, kanë ata të drejtë të refuzojnë ty. Këtë betejë kanë humbur të gjithë ata që kanë sfiduar para meje, përfshi dhe emrat që ju përmendët. Sepse nuk e kanë duruar dot presionin përballë. Unë kam duruar dhe jam ndarë shumë mirë me presionin përballë. Madje jam ende sot një nga njerëzit më të respektuar dhe më të mirë pritur në selinë e PD-s, me antar kryesie, me njerëz që duan të bëhen antar kryesie, me njerëz që janë shumë afër Bashës dhe me njerëz që janë shumë larg Bashës. Pse? Sepse jam i gatshëm të përballoj eksakt atë sakrificë, të ri dhe si njerëz më vete, si një antar i thjeshtë i kësaj partie, po jo thjesht e thënë si retorik që unë do kontribuoj dhe si një vetëm dhe siguri vetëm të mbetem etj. Jo. Duke kontribuar realisht, duke bërë punën realisht dhe duke mos e ndar betejën vetëm kundër Lulëzim Bashës.